tek seanca e sotme, ajo që ka marrë vëmendje në parlament është edhe votimi për zgjedhur kreun e ri të autoritetit të medias audiovizive, pasi është shoqëruar me reagime nga delegacioni BE-s dhe OSB-s në vendin tonë. Në komunikim të drejtë për drejtë kemi kolegun Ervin Koçi, cili ka ndjekur dhe seancën e sotme në kuvend. Ervin, si reaguan Bashkimi Evropian dhe OSB-s dhe si e kanë argumentuar qëndrimin e tyre apo më sakt kërkesën për ta shtyrë votimin për kreun e ri dhe antarët e bordit drejtues të AMA-s për në muajin shtator? Po, Denisa, është një, mund themi, debat që ka lindur ditën e sotme, duke qenë se parlamenti në seancën e të fundit ka parashikuar zgjidhjen e kryetarit të ri të AMA-s dhe me sa duke procedura e ndjekur nga kuvendi dhe emrat që kanë shkuar për votim në seancën plenare nuk janë të preferuarit apo të pëlqyer nga ana e institucioneve ndërkombëtare. Sipas zyrës së delegacionit të Bashkimit Evropian, ato kanë kërkuar që çështja e zgjedhjes së kreut të AMA-s të shtyhet për në muajin shtator, kur të konstituohet dhe parlamenti dal nga zgjedhjet parlamentare të 25 prillit. Të njëjtin qasje, mund themi, më të moderuar kanë pasur përfaqësuesit e OSB-s, të cilët janë shprehur se zgjedhja e kryetarit të ri të AMA-s do të bëhet në një proces gjithëpërfshirës edhe transparent, duke kërkuar, duke nënkuptuar që çështja e kryetarit të ri të AMA-s do të jetë me një bazë të gjerë, me një konsensus të gjerë politik, i cili sipas tyre mund të vijë me parlamentin e dalë nga zgjedhjet parlamentare të 25 prillit, pra në muajin shtator. Por gjithsesi, pavarësisht apeleve, vlen theksohet se kjo çështje nuk është hequr nga rendi i ditës së seancës plenare. Paktën në fletën e votimit në cilën kanë votuar deputetët ka qenë edhe zgjedhja e kryetarit të ri të AMA-s në këtë duke treguar në këtë mënyrë se nuk ka një tërheqje për këtë çështje pasi deputetët kanë ushtruar të drejtën e tyre të votës për të zgjedhur titullarin e ri të këtij institucioni, mund themi, të rëndësishëm për sa i përket mbarvajtjes së tregut të mediave audiovizive. Megjithatë janë miratuar edhe sot ligje vin nga deputetët, pikërisht nga ata deputet që përgjatë këtyre dy viteve, le të themi nga marsi vitit 2019, kanë miratuar dhe kanë dhënë votën pro për disa ligje të rëndësishme, reforma, e madje dhe çështje të ndjeshme, sensitive, siç ishte dhe shkarkimi i presidentit. Por që sot, pas më shumë se dy vitesh në këto karrige, ulen për herë të fundit, apo jo? Po, do të dara fundit që deputetët e kësaj legjislature do të ushtrojnë të drejtën e tyre të votës si të zgjedhur nga populli, duke qenë se këtu mbyllen e punimet e kësaj legjislature të viteve 2017-2021, këta deputet nuk do kenë më se çfarë të votojnë pasi kuvendi nuk ka më të drejtë të miratojë ligjet në një periudhë 2 muajore nga zgjedhja e kuvendit të ri të dalë nga zgjedhjet parlamentare të 25 prillit dhe mund themi që parlamenti në shtator do të rikthehet një normaliteti, do të ketë një numër të plotë deputetësh dhe opozita parlamentare e cila u krijuar rishtazi pasdike se mandateve të Partisë Demokratike dhe Lëvizjes Socialiste për Integrim nuk do të jetë më në sallë pasi pjesa më e madhe atyre deputetëve nuk kanë garuar në zgjedhje ose ato që garuan nuk arritën të fitonin mandat deputeti. Ndonë se një pjesë e madhe e tyre u futën në listat e kandidatëve për deputet të Partisë Socialiste. Pra mu themi që mbyllet një cikël, mu themi i rëndësishëm për politikën shqiptare, për procesin ligjbërës në vend pasi kuvendi do të kthehet në një normalitet, në numër plot votash dhe pritet që debati politik ndërmjet mazhorancës dhe opozitës asaj reale që është Partia Demokratike dhe Lëvizja Socialiste për Integrim do transferohet sërish në sallën e kuvendit pas vendimit të tyre ekstrem, mund themi, në vitin 2019 për të djegur mandatet parlamentare të cilat prodhuan një efekt i cili ka trazuar vendimarrjen gjatë dy viteve të fundit në sallën e kuvendit ku kemi parë nisma të tjera të rëndësishme që janë miratuar, mund themi, me unanimitet të plot pa pasur fare opozitë parlamentare, nisma të tilla si zgjedhja e kryeprokurorit përgjithshëm, zgjedhja antarëve të gjykatës kushtetuese apo edhe shkarkimi i presidentit, një akte të cilat më përpara që mazhorancët i kishe ziliti miratonte. Ndërkohë vinti ke patur mundësi sot bisedosh me ta, si ka qenë për ta kjo eksperiencë përthuese dy vite duke përmendur dhe gjithë të çështje të rëndësishme për cilën kam pasur fuqin e kartonit në sallën e kuvendit. Kanë bërë dhe ata një rezume të punës së tyre në kuvend si deputet kuvendit Shqipërisë? Puna e tyre, nga fjalët e tyre, konsiderohet e mirë, ata nuk e hedhin poshtë vendimin që kanë marrë për të hyrë në sallën e kuvendit pas djegjes së mandateve të opozitës së bashkuar, Partisë Demokratike dhe Lëvizjes Socialiste për Integrim. Pavarësisht se kanë më shumë se dy vite anatemohen si të palishëm, si legjitim, opozitë reale, sërish ata mendojnë që në gjatë tyre dy viteve kanë arritur të prodhojnë nisma të mira, siç ishte ajo për ndryshime në kodin zgjedhor dhe hapja listave të kandidatëve për deputet, duke cilësuar dhe këtë si fitoren e tyre më të madhe,
debate ku do ketë efekt për zgjedhjet e ardhshme parlamentare, ku në bazë të vendimit fundit të gjykatës kushtetuese listat janë 100% të hapura ashtu siç kërkuan ato, ashtu siç i shtruan ato në momentin kur morën mandatin e deputetit. Ndërkohë vim për posë opozitës parlamentare që nuk rikthehet më në shtator, pjesë e kuvendit apo e legislaturës së ardhshme nuk do t'jene dhe shumë nga deputetet e vjetër të kuvendit, edhe në kampin e socialistëve janë dhe 80 deputet që nuk do t'jene më pjesë e kuvendit, por vinë 60 emra të rinë me styre, ndoshta edhe ishkrye bashkiak, pra emra të njohur për politikën, por që ulen për herë të parë në karriget e deputetit me styre, pjesë e parlamentit pas 8 mandatësh nuk do t'jete dhe zoti Ruçi, apo jo? Po, si që mbajti fjalën e tij të fundit, kryetari i kuvendit Gramoz Ruçi e mbylli ciklin e tij politik, paktën të politikës aktive, duke i dhënë fund drejtimit të kuvendit në këtë seancë të fundit parlamentare dhe pritet që ai t'japi dhe dorëheqjen nga deputeti, nga i zgjedhur i qarkut fierit që dal nga zgjedhjet parlamentare të 25 prillit. Krahas zotit Ruçi nga krau i Partisë Socialiste do mungojnë dhe emrat e tjerë të spikatur gjatë këtyre viteve të fundit ku janë miratuara këto rëndësishme siç është zonja Vasilika Hysi, në kryetare kuvendit apo ish ministri jashtëm Ditmir Bushati që mund themi që kohët e fundit, muajt e fundit ka qenë kritik ndaj partisë së tij. Pra do jenë emra mund themi të spikatur të politikës shqiptare që nuk do të jetë brenda kësaj sale, por duke i hapur rrugë emrave të rinj të cilët kanë dalë nga zgjedhjet parlamentare të 25 prillit dhe pritet të shihet dhe çfarë cilësie do të ketë parlamenti i ri në procesin ligjbërës, në procesin ligj miratues, pasi do kemi ende akte të rëndësishme të cilat kërkojnë vendimare nga parlamenti, si që është vimi plotësimit të gjykatës kushtetuese, apo amendamente në ligjet e reformës e drejtësit të cilat poshtrohen ditët e fundit nga ato personat të cilat drejtojnë të institucionet e reja të reformës e drejtësit. Ndaj, mund temi që edhe parlamentit, deputetet që do vinë në shtator, do kenë një rol të jetë rëndësishëm dhe vetë për të parë se qëfar vendimarje, se qëfar cilësie do ketë procesi ligjbërës nga shtatori e tutje. Faleminderit për këtë raportim, kolegu Ervin Koçi edhe në vim do të na sjellë zërin e atyre që do të mungojnë në kuvendin e ardhshëm, por edhe se çfarë ndodh në këtë seancë fundit të legjislaturës së 9 të kuvendit të Shqipërisë. Faleminderit Ervin.